ka një veçanti që ka qef muzikën klasike. Vërtet? Ka qef të shofi po pinguinin dhe televizorin. Ato, po ti pse nuk thua ta sjellim Darlin? Muzika klasike e qetëson jashtë mase shumë dhe e ndjen ka një tipar që kur ka muzikë klasike, Darli e lëviz me vesh dhe e ndjen me vesh. Domethënë aty e dallon. Kur kam parë filmin Pianisti e kam parë me Darlin dhe Darli gjatë gjithë kohës lëviz veshët sipas muzikës. Nuk e dija, regjia vendosim dot muzikë klasike apo jo? Prit tani. Unë kam një album të muzikës klasike që e luaj gjithmonë sa herë dua të fle gjumë. Vërtet? Dhe po. Darli të ndikon te veshët, lëviz. Darli është i qethur? Po, unë kam fiksim t'i qeth macet e mia vetë, t'i pres thojt vetë, t'ia bëj kujdesin vetë. Ah, vërtet? E ke qethur ti? Nuk e të qethet, paktën për të qethur. Unë ja kam bërë, po ka 2 muaj që është qethur dhe s'i ka dalë qimja më tani. Atëherë, t'ja luajm pak Darlit. Ja ka veshën? Ka veshën se lëviz. E zuri gjumi. Shi si afro. Shife veshën atje si e lëviz gjatë gjithë kohës. O, sa e bukur që kam pas mace gjatë gjithë jetës, po me këto është rastësi, domethënë. Është rastësi, nuk ka ndodhur asnjëherë. Tani,